treti merr para edhe për çfarë? Për mbetjet e cilat janë të riciklueshme. Çfarë është në diënin tuaj, çfarë është duke bërë SPAK, në çfarë pike, sepse shoh nga njëra anë është zonja kryemadhe që nxjerr pa pushim dokumente. Nga ana tjetër, nga Selia Partisë Demokratike nxjerrën të tjera gjëra. Çfarë keni më shumë burime se SPAK si shiko, apo SPAK ndjek një tjetër metodologji të... Unë do të them dhe një ndoi i fakt që duhet ta themi sepse po flasim pyetjen vetvete është reforma drejtësisë. Dhe dje ishte edhe përvjetori i vrasjes Ardit Gjokajt, ju e mbani mend. Dhe ka patur një gjykim për këtë rast. Dhe gjykata... Në që s'kemi folur fare atëherë për atë ngjarje. Exact. Dhe unë vetë kam qenë antar i Këshillit Bashkiak aso kohe. Në mënyrë modeste, besoj që kam një kontribut modest, sigurisht që kjo skandal të bahaj saj sa patëm në mundësin atë kohë, pra të ishte në diskusin publik dhe për të këthyre pyetjes suaj, për reformën drejtësi, për përqëmëri tona nga drejtësia, gjykata, thaj që Ardit Gjoklaj nuk ishte vrarë aty, por një makinë misterioze, mndjes për makabritetin, e kishte ardhë dhe e kishte hedhur trupin aty dhe nuk ishte vrarë pra në sharë. Dhe ai prokuror që ishte prokurori pra ju e dini, në prokurori çon në rastin në gjykat, gjykata më pas vendimare, pra gjykuat, prokurori fusha në këtë rast, ju e dini, u largua za dorëheqje nga sistemi i drejtësisë për arsye të lidhjeve tia familjare, pronat pa deklaruar etj. Pra, u tërhoq. Dhe mbaj më si qytetar, si ish kryetar bashkiak, ato foto që bëri shumë zhurmë, shumë komente aso kohë të paktën në qarqet opozitare të prokurorit aso kohë fusha dhe të kryetarit të bashkisë Rioveliaj. Pra, pritshmërit tona nga reforma drejtësi, cilat janë? Kjo është pyetja juaj? E po me keqardh dhe unë do të thoja që për momentin pa u vendosur drejtësia për Ardit Gjoklajn, pa u vendosur drejtësia për incineratorët, dhe nuk thashësh drejtësi administrative, që do të thotë po gjërat vogla për drejtësi të qëndësishme, dënim me burg të qëndësishëm, sekuestrim të aseteve të qëndësishëm. Flasim për qindra milion euro, flasim për një strukturë të organizuar kriminale, e cila çuditërisht para disa ditësh doli dhe skandali që po përsëri të njëjtit njerëz të Landfillit Sharrës, administratorin këtë rast, kishte marr një grant nga fondet europiane në kuadër të AZBR-s. Çfarë është AZBR-ja? Ën bujësia. Pra, me sa të zhduket, ky person kishte shitur transakcione pra truave. Si ka ndodhur? Pra njëri ishte fermer dhe pastaj u bë. Po përdor termin, më falni, por është, ju e thatë me drejtë, është spektakël. Kjo vjedhje është spektakolare. Dhe është ulërice. Dhe është lemeritse. Sepse realisht po flasim për vjedhje me plera. Ku ka dhe ndrageta, ku ka dhe kryeministër, ku ka dhe ministra, ku ka po dhe vrasje si shtajë Ardit Gjoklaj. Çfarë ka ndodhur tani me AZBR-n? Ky person ka aplikuar për një fond, subvencionim nga Bashkimi Evropian, i menaxhuar nga shteti shqiptar për një serë speciale në truavin e Sharrës. Po ky ishte pronari i truavit. Edhe një herë, truavi ishte shitur nga Integrated Technology, me sa çduket, ja ka shitur pra në pjesë të truavit të Landfillit Sharrës. Se si është marrë kjo pronësi, do të pak nga pak besoj që do të dalin një gjë. Dhe zyra konsulencës që ky person kishte marrur ishte një kompani e cila ishte profesionale. Ata ndihmonte të merrte fondin. Po, ishte nga Stella Gugavia. Po. Stella Gugavia kush është për publiku që nuk na ndjek, shkoni sa shumë është ta në strukturë organizuar kriminale. Është një vajzë re e cila para disa vitesh ishte edhe pronare e incineratorit të Elbasanit dhe që aktualisht është në kërkim ndërkombëtar. Pra, një kompani e cila është në kërkim, e cila është e faktuar që ka shkelur ligjin, e cila të gjithë e dimë është e lidhur me incineratorët, me Arben Ahmetajn, me Edi Ramën e kështu me radhë, ka fuqinë thjesht nga figurimi i emrit në letra të impaktoj dhe grantet rreth 360.000 euro apo për bujsin. Jo, administratori Integrated Technology. Sepse me siguri duke qenë një qarkë e shkurtër. Çaja toka ka kalu po sera kurse, në serën e ka. Ta shohim tani, ta shohim. Është bërë sera. Ta shohim. Un kam frikë, ju a thashë një shteti ka rënë. Ktu flasim për një strukturë të organizuar kriminale, e cila absolutisht po përpiqet të nxjerr absolutisht të vjevin pa fund, edhe me plehrat. Mirë me incineratorën, se është një strukturë industriale që mund digjet pak, mund dje keq, jo ka filtrin ndezur, jo ka filtrin vje, keni parasysh. Ja me fjerin, jo ky trua këtu, jo ky trua atje, jo don hajt, po themi se është e tmerrshme, nuk po din ku ta kapësh. Por me Tiranën, as incinerator nuk është ndërtuar.
vjedhen grantet për bujqësinë e ripërsërisë, e kuptoni grantet për bujqësinë. Tash nuk e di vjedhja apo jo, do ta tregoj faktet deri në fund sepse drejtësia duhet shprehet. Por fakti qëndron që flasin për një trua në sharr, ku parimisht dhe në rrafshin e teknikës bujqësore, aty duhet të ketë një nivel dotje shumë klartë. Nuk e di se si mund bëhet një ser për prodhime bujqësore në sharr, në lëndfillin e sharrës. Ma kupton? Do të thënë se deri tani është thënë që aty është bërë aq mirë sa nuk ka asnjë ndotje dhe e pra ja, ku përpositi me njerë në hipokrizin që po i kushton qytetarve një vjedhje jashtëzakonshme 450 milion euro, ku pensionist, ku individ njerës 95 vjetë që jetojnë në azil, emigrant ishte çobana i tjetëri në Greqi, e dëgjuat para disa javësh, kjo tjetëri në këllësyr, traktorist, këtu po përdojnë porta nome, individ që vendosin emrin, kazën e idis, baseve në padjeni tyre, për të bërë vjedhjen e shekuit. Dhe këto janë shkolla që nuk ndërtohen, këto janë rrugë që nuk ndërtohen. Këto janë ilaçe për të smurt me kancer që nuk blihen. Janë kronika që ju veti keni transmetuar se si ilaçet për kancer për fëmijët mungojnë në Shqipëri. Për rrugë të cilat kushtojnë 10 herë, 20 herë më shtrenjtë se sa ato të Bashkimit Evropian. Për shkolla të cilat përfundojnë me PPP, me koncesione, ndërkohë që para taksa paguzve vijnë në landfillin e sharrës, instratorin e të basanat të tjerit. Pra është një sken e cila nuk është vetëm një sken krimi, a i që ka ndovër më ardit Gjoklajnë para 6 vitesh, këtu flasim për një skenografi, për një struktur, për një organizat kriminale, ndërkomtare, eri përsëris, një kompani që është në Holland, lidhje me Veronën, me ndragetën italiane, aksidente në Maqedoni, me bashkortak, nuk e, këtu pra, këtu ka rënë shteti, me inceneratorët, ka arritur në atë pikë që realisht nuk ban më. Në fillim Edi Rama Taveshi kur ne shprehnim avionet i quante Mushkonja. Më pas Taveshi njerëzit po, u ju flisni për kriminalizimin, nuk ka mundësi apo dolën 450 zyrtar, pushtet vendor, qendror këtu me radhë deputet, kryetar bashkie, 450, të cilët ishin të sankcionuar nga ligji i dekriminalizimit, ishin futur brenda në shtet. Çfarë do bëjnë këto? Bën më shumë drogë, më shumë trafiqe, ja ku e ordi dhe ju e dini se Pesprivi u blen vota pafund me paratë drogës, me paratë tërmetit, dhe ja ku vjedhja vazhdon. Kjo qeverisje nuk i shërben shqiptarve, kjo qeverisje, kjo pushtet, kjo bandë organizuar i vjedh shqiptarët dhe unë besoj që ka arritur në atë pikë që nuk ban më. Ndoja Himarës, mënyra se si disa avokatër, li të quajm, të pushtetit thanë, kemi parë dhe në filma, ndovin dhe vendet tjera, tregon se si me Ardi Gjoklajn, si me vajzën 7-vjeçare, një viktime pafajshme në Himarë, kemi të dy rastet njëtë në skenar, arrogancë, një pushtet imoral, njerëz të cilët u duket vetja që janë të paprekshëm, sepse absolutisht janë në pakt me krimin, por në pakt dhe me pushtetin, dhe përpasoj ato mendojnë që po mund t'ja hedhin krejtësisht çdo gjë e përfshir vrasjes. Dhe një pushtet që të vret dhe që dhe kjo është më të mëshme, një pushtet që të vret dhe që në fund fare nuk arrin dot as tregoj mëshirë, të tregoj njerëzilli, ku personore ndjejmë keqardhje për këtë rast. Do t'japim një dorëheqje, do të marrim një mas, por vazhdon asgjë s'ka ndodhur dhe madje ata e politizojnë duke thënë që politika që fundesh për të shërbyer qytetarit kërkon të përfitoj. E po unë e them një, ky qeverisje, ky regjim po e vret shqiptarin, po e vjedh shqiptarin dhe po e zbon shqiptarin. Prandaj shifrat janë këto që janë. Anglia doli,